شلون بتشيل شامبرا قايش براسز صابت ابكي شام صابت ميتا سيتو يا تشام غنغرو شلوه خودرا تيبر لما شام بشت ميتا يا سيتو يو يو سيبون ارسات سسخن فوز دي لي هيش زارة دي بردش لي مصم يا شلوه او اوكي او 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 كوششت ملقوتي I can play short كاتش كاتش ديني با مون كي اف سي مناجيري قام يموت اه اي كانت سوري هذا مس هندو يس شوي دقيقه خوخ خوخ خوش وا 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 يوزر ليفت يور شانل او مال جاد برا هي جو سويتش برا ابو دالا دش بروك لا خال او زت زت اما تيتر ليت اور اند خال اه ما شاء الله ماوس انسان يا اصلي ومش وات يو بلاي جايز اي كان جو شورت يس فلاتريت شورت ابو لونا بوس فيزيتا هذا لوتشكو بلاي فروم سايت جاروينز بي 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 بوست مانكو بوست مانكو اي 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 Well played, well played. Lucky. No lucky, skill. Let's show them who we are. So fucking good. Shh. I saw the infant. Short, yeah. Cool. Romp. Peta, chakare. Дешня семи. Холдрам. Эдинг тинг. Ром я дигл. Вон тирам дигл. Ду и хан. Ой, я спала с этой интернет. Алло, я не знаю, как ему гуи вертеть, а? Паша, бруда, ты ж порог лехаль. На хамунгу и вертеть, бруда. Аж бы не амьют, не делай, чеки, чеф. Kuna bi ovo mutnije. Jo, jo, mira se, pomporzije dave. On me dy pula flas. On smoj me dy pula ljuj krejt no, përzino. Report e ki. Sa të rritë për bëjnë eksperiment qëta. Aj, mali klas, mali dy. O, ma blokove. Nate hood, nate hood. Tapam se gëndë me, tapam. I think one good. Mexik, klas. Sa ka me dika T-house probably Sebe pa Kalash pat Babe Asha alon kalash tijep Tijeps Se pa na munojn kështë Ku adar Ko arsyje për kësi gjesni Kalash ko Pashke Asha alon And swap, and the smoke! Fucking all lifers. Shambhain arrived in hell. It was Tico or it was Force? One has like... Patrice, go further, we can go! Hell, bro, Suzita. Molly close. Throwing flashbang. Incendiary! Throwing a grenade! Akinet? Good! Romp AWP! To flight, romp! Romp AWP! Iko, brud, ik, që kare jetu vë këtu? Po që tash dek një brud? Që tash kene me dek, që? Që e të thash? Sma ka mit! A të thash se pe dijen e brud? Po në sma ka Allah! Banana. No bomb, no bomb. No bomb, no bomb. No.
Nice, Kenny. Ča? Zar rappel, te kryna ma shve. Po pasha, long, long i vjen. Ja, me që. Ve që me pos ragim, dhe. Qa renga. Sorry. It's fine, brother, it's fine. I can drop AVP. You guys want AVP? Yeah, go. Bro, that's a flash, bro. That's a flash, my flash, kid. Sorry, bro, you're too bad. That's a hoax, you're done, you're. Hey, Dion, what are you doing now? Wait. Just nade, close. Throwing grenade. Spoiler. Moje, moje flash. Flasha? Dwie boiler. One more, fast, fast, fast. Come on. Two there. He smoked long, but care. Ten HP, boiler, boiler back. Mid clear, mid clear. Dead. Come on. Ena bruda zbaja. Po që kjo pëm një eko borë që... Sok! Kur? Që baba. A, ka pullo vlo njerë. Pull, pull. To i hije. Pullo dhe ti rom. Ka në flashback, që që? Që tri rom, keme bume. O, bru! Apo jen? Pa, pa. Në kryje pat pa shalon. Sëm prit për masë, oke. Unë i soja, avër. Da unë asko, a? A, specialistishke. Brët, më snajde bëja mu. Ane, brud, ane. Mo, ta që shumë, brud. E pas në rrë, 47. Qëta është më nëshme orë, pas po i në ata rrashë sene, brud, ata po rrinë dip. Ty veç blokohesh aty, shkëm bëj lërë, jau qënë motrën. Pse po blej mërë? Se 2-3 e mësë bëja. Kom bisejt. Mes një fladro. A jenën? Ja. Mërë arë. Mërë, mërë. Shkaj bëja se sënë smatë. Shkaj bërë, rë, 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 rë. O, free kill e pata se posh! O, që atyja? Në qitë rrjet, mas bre, posh në zët mas. Ma bë burë, ma. Qëtu ke bash sharëp, po ik për mas. Ika. Dead one more mid. It's a. Boiler one. Care ups, care ups. Ups, ups. Out ups maybe. Follow. Ups and long. Long, push. I will go up, I will go up. Try to. Oh, mother. It's a cashier, this is for he pushed mess. Larë jam shumë, hajde. Let me be alone, go ahead. Grim, don't block, please. M'kapo, tjera po. Snipe. Second mid one. Boiler, put.
Lej, ješ mi second meet. Nas ryba, Janko. Hit. Bomb was shot. Two, I think. Nice. Two shot. Sight and zero, dude. Pack me two shot. Just two shot, Rocky. Вишня, вишня. О, как чирьорм. Посхитрим. Сара, мы нас. Я, of course. Thanks, bro. Nice whole day, guys. Po pick your shot, Hadron. Want me to play? Taken, yeah. The... Spashon gun. I come mess, Latro, pick short, Ula. There's no. Po vid long. Qa molle? Bajler. Më shafa që të po pikjë në. Qëtëm, qëtëm. Ja, flash? Ja, e më gjë vonë 3-tek? Ka në smoke, hajte se smoke i kesh, më të smoke rusti. Pili me shtiva. Vërë e short. It's the right side. Ka i sajta? Po, po, ka i, në shta rëjnës, rëjnës. Moje betë. Dhe së të jo? Qëtëm, qëtëm. Po i kjo e. E kam, e kam. Kërlo. Dede. One more mid. Short. Fast. Nice guys. Thank you, good job. Drop. Skompancerane. Jesus, Hamas. Oh, I... I molly close molly. Put that shot later on up there. Move it, move it! After we need wood. I don't have. I have two flashes. It's fine. Incendiary area. Spent smoke long. What the? Calm, man. Scandal. I smoke. Boy, there, yeah. But you're really bad, Fatra. Boy, there. Oh, peek your mess. Ramp. Ramp, nie. A weź baldy piasze. Ramp. Banany. Maria Halos. Czekaję! Lazaro! Hem në është e full e kuqe ësës. Vëtë fort e ko morë një pa shërëft. Qëfare? E kajtër, më një farë pa të irë një interesant. Ma shumë, e kajtër. Për një me e kam, vëlloj, s'po i quke. Fort i e vësës. Pa jo, bre. A ka më bre? Të kështë i rogë gjë. E kësi ka rogë. Ska me kësi, pa na mu në në karen. Bro, let's just go take abs control, Meglot. Take boiler, I pick stairs with MVP, okay? I take boiler, okay. Just stay, hold boiler. I have perfect off handle. Yeah, let's go. Nightwood. Grenade out. I go back.
I can flash fallen. Good. Deploying flashbang. Can you hold house? Smoke! Poi che va. Ma come kill. Kahi, kahi. Mexicnia. Ma Mexico bro. Kahi alla neba. One was Mexico and one out B. Shola doli ma ne mash bet. E në kofë më vynë nërë zemë. Kësha maru në kofë dhe shvetë si jara. E na dhe në sabasët? Dhe dhe në tëtë më në gjazë më lëu javërë në. Karin zërë. O, re baska më të javërë. Ja, së dhe në shpër lëu javërë. Nice try. Qysh, nice try dhe gjithë lëkë qysh. Rrim të dhe në tëtë, së pasë në prej, ma përfullën. Prej sove ki prak nesër? Në më letë. Ta mën dhe në dhejtë, prem. Ajde në 4, prem. Në 4, 5 ta mën. Flashek, karë penzo shvejt banona. Bro, can you nade... Just Mollywood, I mean. Mollywood. Running. On B. He will flash for us. Kam 2 flasha, hajt. Pre ta kolle. Flash! Rotate, purple, rotate. I'll be. Mexico one. One more Mexico. Deploying smoke. Dead. Nice. Should be somewhere second, I guess. Come around, pambrud. Pada. Bëllar? Bëllar në altë. E kom kënej? Spot armor ar. Së ndel me asfjatrë. Edhe kjo e ka e pësë në anë, e? Merë ma qa snipe e brud? Snipe? O, bësht. O, ama qatë smak me. Do you want fallen or... I'm only close, I'm only close, no. Bëna e sen flotër? Jo, i kasës. Do të arrujem. Rruj se kërë me drash. Në rom, digl, pjafi i kemi. Care house bro, explode. Rebel lang pak. A ka bëhe nko? Mas. No, no, no one house, one, one. Ed. Ja. Smoke and reti. A je mira nko ty? Ik bëhe ndash, ik. Ava po kjarë nga. A i ki bëna? Qitë e internet e shqenë. A henë më bëha? Po, vi. Aaaa, va. Se, bre. Të shpejt më rriti, bre, nga të kemë ko. Një të shkërja dhe... Ljep t'u i vetë bëja të të bënë slajbe. Më shqë më zdekni. Flatrica, dhe në smok. Ljep e moj për vejtë. Stoj for you guys, please. Rre, rre. Gjune në smok, mesa, mesa. Për rri ofën. Që t'u kom zëm? Don't die, please. Laying down smoke. Dead out. Nice. Grenade out. Ugh.
gap in smoker. Oh, I'm... Parabas, nie? Padwian? Czujesz? No to ja padam, nie? Son, son! Be pushing. Side, side, don't peek, don't peek, don't peek, one runs, don't peek, please, don't peek. Must peek 7 meter, runs, eh? Runs, taki nie, Janko. Ty, ty, Fiota, masz tam. Ten HP, runs? One HP, runs. And one on A somewhere, city. One HP, runs. That city, runs. Last runs, one HP, guys, EVP. I have him. Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale. Așadar, nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale. Așadar, nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale. Throwing fire! Throwing smoke! Bajar ribinha. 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 New box and banana. Kate Nate, adică în viață, am prătăm. Cam flash, para aftiură. Para defaulted, părnea 3 secunde. Heavy venues. Prătăm, spre MS? Mă sugăt? Mă sugăt, mă sugăt, mă sugăt, zoom, come on, mă zdel. Ți-am lătove? Eu, MS. Pull, he need theater, no way, pașa, ne zăți, mă besoat. Aaaa! What? Erdă smokeță tădă, he need. What? Ce far n-a făcă? A i nërash me zë po blinë i da, e smoke i më të? Po, adë mes. Yes, më smoke së të hajde. Rash me të shot. A vëllë smoke më të në flash twice apo pit. Just rush shot, guys, fast. Më lëvi ka si ti alë. O, ti side player e brët. Ja, be, dhe si bishe që janë dëp të arës më flivit. Don't drop on purple, don't drop. Po, ta që jeni vë si ben afa. Allah. Top, ti furt. Ne për që jenë, one HP long. Push short, push short. Se, boiler. Flashing above. Graveyard. You can plan, you can plan. Plan, my bro. Good job. Number 8. So fucking good, guys. So fucking good. In a rush, boy. I shall allow him spawn. Spawn back 7. At the north flank, bro. Masin. Pasha, I'm gonna cut him. Hide. At a G wall flash, brother. Na ponga banana. Jewish, yeah. Yeah, kalash, Masin. Yep, kalash. Boy, I'll shank you through in an answer. Bob, this man didn't push us. Great, all in my mirror. So full shape, Bob. Typical. To the mode, in wall. Mama, pack G. Flash. Carrot, skull. Smoke city, guys. Smoke city and drop. No, no, don't rush. No, fuck it, fuck it. Čito par masko še troli. Ča paše. Smoke it, smoke. Let's rush, hey, come. Rush, hey, come. Treba je ki čin. Long dig. Da, spoš, go. Side. A long one and one side, I think. Taking a kick. I think? No, he was inside. A dhe mu mu dhe kqeni i va, bre? Inside? A? A mu mu dhe kqeni i va side? Po, bre, mu të tani mu të këmë dhe këqajke. Qa bëne, brud? Qa ka? Scout saving. Nuk cem pusht, pasha, zote, nuk cem pusht, a vërë. Save, huh? It is going to explode.
Çukur tam çam bomba. Veshni loj për bëjt jam stream sa s'po guze me vërtit shumë. M'kam flajt ket. Veç për lujt shto për qefe. Mos më anka ne kap ne forat. Golden Eagle at edhe qao bela. Enjoy the show, let's fucking get this piece of bread. Beke? Bit scout. Side scout holding ups, I think. Yeah. Çao, ky smoke edhe rilën, kush me trell me ket smoke. Ja, ja, nuk e di ku e flashet ti apo smoke me timo. Jungle, jungle. Epa ta që i gjallin më smet shumë. Two side, nice, only one. Ka që i lë bënë kjo drume. Aho, coft rata? Rens. Oh, a ket jena dekt, what the fuck. Të e troll kakom. Allo janë ku e kom një far kalli, kjo kalli shumë i rana, bab. Po ti po e troll se e kë shumë bo. Qa pa dëmë një thonë janë kës? Po e troll shumë, troller. Ja Allah internet, ja ne, jak ne. Hen ja, leo, ja te shpi, ja qo shto ba. Snimon shpi. Qo dhe e kështu shpi. Vesh, maj bre, haq. Me ta erte na tre lujta. Karin zërë. Gjuja një tre lujta. Pa ja me përshkojnë lekt për lesh. Ama ni, kur që heq? Në brud, shte në ma u se në brud. Let's go, my friend. Dhe smoke me të në vërë. Që një bus një valë, kam? Kam. Bus në brud. Right side, come. On the... Fuck. There. Here. Can I have your nades? Purple. Green. No, why are you smoking it, man? Give me flash molly. Ruins one. Smoke city, bro. Oh, you blocked. Flash above CT, flash above CT. Banana EVP, behind EVP. Second. Rashia moda.
Okay, sorry. It's fine. Kirin, can you drop the eagle maybe? Yes? No? Melgot, behind you. Yeah, hope yeah? Moje. Let's go. Oh, Enko, si je to full, a tu kao prišt mikrofon, ja? Enko! Mjut, kako nije re. Čijavno. Short. They smoke boiler, care picking mid, guys. Take a sniper. Yeah, then yeah, short, it's a long to call. Wait, we went round. Let's go B, don't die. The short, go back. Yes, my mug team ropa. One long in front of library. Maybe be clear. Run B. Run first, purple, you have Glock, flat or SVP. Chiama, back. Let me go. No, it's a far fleek. Close city. Mine. Don't pick. Rebound on. Sono eroici, anzi. Curi sniper è stato là. Ecco, Shabova è sniper. Oh, anche se sei tu full, ma thank you, bro. Full tilt, panda. Ciao, bolla. Se sei full, ma yeah, perché sto con un hamburger, allora. Cash call you, you're good. You're a maltratist. Just in duel, Tom Server. Just in duel. Look, my moment. Throwing a molotov. Smoke me. Get the mid, yellow. I come. Can you give me one flash? Flash now? I got smoke, who should smoke him, right? City and first box, go back here. Lujar, lujar, bom dokët. AVP short. Moj short për pixës! Qa i tu mojt, mëre? Ta shë short along. Po short mër burk, he ku kjetu e mojt? Kërkon vëlla fjatran, se straj, më falj. E në zirë. 3B. 3B, one long, AVP. Të më të majtë e kisik. Long jem dollë. Re long, shkom me të një. Pet njëre. Edhe librari dull. Qysh vre vla, po mnin brut, po mnin aj. Po s'pade. Guys, let's explode that, please. Fjatra, mere shto, veç bljeni smog që t'vyn. Dha mani tek... Explode what? Drop tek time, purple. Go buy mechtens, everything, and rush eggs, please, all of you. Ui... Moto, fjatra, t'vyn. Yeah, le maten që jara. Ku? Smoky, oh, ja që ti, oh my god. Go abs, guys. Shol, om, ka doll mes. Go abs together, I will smoke one way for you, and I will flash pit. After fall, after fall. Dej mali. A s'ki smog fjatra? Rip. Ja, vesh nash. I'm holding. Rip pa. Go close lap. Smoke! I smoke now. Wait, I will flash pit. Push through. Flashing. One. Smoke, I'm rude. Allah. Oh, 15 seconds. Bro, da dhe vreme mes të janë zojna mesin me një flash. Se kon mes ko bajler, o vrë, s'ko lin bajler, i thën. Bajler player je, flatrë. Ka talë se me glu. Bajler las, a kar jetë u bëm banon. A kar bajler e las. A që mora bajler. A kar dhët me nëzohën banon, dhët me nëzohën diqka. Med, pa del me gjëks.
Long gave it. Oh, merda. That's short. Balkan është brut. One corner, deep. Only one A, come. One Fuck man, bonus. Yes, takom ju vit. Shi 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 ten zero shi. Sniper është i lindër ave. Moje enko, moje se kjo ka ka sniper është abat. Qaj pa del mes, ashtë, ashtë i kalbëj. Shta mëllë të u i dalë, para me në e. Para me në. Care boiler guys, I'm walking low. Just walk together, come. We trade, short, come. Where do we mess type? Librarian. My sure. Precious, po hilang me suizim, bro. Precious, I'm tall, oh yeah. Don't show on short. Okay. Don't see side. Could be pit on the hood, to hold pit in him. Maybe apps. Hey, clear, clear, clear. I'm chicken boiler. I think it's apps. Montos, I come to you, Montos. Ruma shpin e kam lan. Mhm. Clear the apps. Hat. S'po shtoj se vesh më nuk kam lungun. Fuck. Graveyard jam tum shi. Avi bej lar prap. Smoke kam smoke. Es po zhun chkin smoke të kat. O pa shallon krym ka rroka vart. I kruj anko. Bum, nas tjetre. Çaj e të bëu dhe rapsh, tu të pikë. Pap qysh bre. Dhe që ke? Po pët, dhe që Po blej snaj, po pët. Këshëm shku apps, dhe shtash i këshëm qu. Shpejta? Guys, go apps slowly, just explode apps. A ma ne smak një flash be? Ku me gju, moto a one way e shpia? Mua ma, mua ma, shkëm e ta. Gjujen a i sen enkën këse. E kanë smok mesi, e kanë smok. Dhe e ke bëja? Goj apës kontakt still. A për shërën me ta asmen? Po po une, po. Enkë, enkë. Dhe shën shpia po hi katrëve. He mbe që janë, të flesh avesh për qëtë. Ke clear e side sko. Për të pitë. Rrë e mesin brut? Me mak, me mak. Po po mak, mak. Ard, ku e do që?
شبه چقان هستن؟ کتون نست؟ افولان چا... تیز نیگا یا کلوتت؟ چه جا... پس اون باید چاز تا اون شاگ بویم نیز را دیفیوز لگون لولی کمه تا چومه چا تلک با بین اووا ای پا پا کمویت کمویت از سنایپر است نبا ایتی کنسی سوی چست کمویت ایتی چاز؟ Sniper është Shpi është ta njëri, bashkë një Allah Po vëse ne Po ta lujë se... Qa me të përgjit në atë pytje? E që thuj se po e më latra Sniper është Slashko... Kusha... Qa? Selaniku... E këto... Heshtë jem Sma fjallë njërë Shartë jem Go away, go away. I'll. Go, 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 go. Only two. Go trade. Trade together. Go. Flying down some fire. Kate, buy a cookie. Text me to disconnect. I am throwing smoke. Okay, I'm setting it down here. Bomb has been planted. Go flash. Same if not run. Mas! Adhan ja? Blind jam. Mas, adhan ja? Mas, mas, sözü mas. Mas ya hubbe. Hurra. GG. GG, GG. Hiç var njerës normal patëm në ekip. Po, bëja është.
Sun podchádzajú do ešte alebo dvoch. Veď čak o tom, že to nevier to hry. Prvé čem no aj net. Tak on lore, či ja nám teraz zezo. Čiže Janko. Ty fan, snažko. Trochu nos som sniperist. Mocho ne, ja mňa jo. Čo, podvinný mel. Čo le, light is trojken? Ford. Kom je ktáš ktáš? Lightinen? Kis mu štrej tučky mas pe prijel, ne njo. Leve se foran, čo, lightinen peke? Mhm. Dorzat fejt. Op. Čet flip bogen. Amo snažko, gom. Čet far, vajst gloves. Pa? Nuk e diuna jom ljo, pas shkavesh tepër pa mi marri në syt, kur pi marr. Kur po luj përshamu me të vetin. Aaaa, po, shumë të asë është. Të rast të qysh. Do, po, po, do më thonë të shë njerë ty. Shumë lartë që, po se pinë në gjyra. Pashën, zot, a e din, a din qërë, qërë, qërë. A e din që jetë, e din që jetë. Leja to, a e po dhe si ajo. Po, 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 të ishë një këto. Po, kur je garaj ose, a e ki po kërë e bërë në e flegnat që thojnë. O, e ke po, e kum po, e kum po. A e din? Po, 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 po. E që të e më pisë që ty më sanë, e din? Po, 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 po. E me qita për shambull ju së në luni me kse, me agjent as luni, ha? Jo, ma agjentet. Jo, vala, flatë. Pse me pëllin në qohë? Vive t'i shkirujt a tha... Kjo shkujt i Vive du në spata. Përret? Vive tha... Qëse qilin a i hën hi, amo deri t'e kry, në tjo jem dot. Sasa është? Në dot. A, ko me sasa këto, ha? Naj, që. Vala, në minutë sator, vështë në ta kalëzën tripen. Gosa, on, ljoj gosen? Që e vejta. Ljoj ka gosen. A, be kuptan? Ma e ku, a din që akum bëhet dërlen? Lej, ljoj. Tërë të dëma ka shru Vivi, falë se nërë? Qërë ma, qërë ma 5-7. Blug jama? Jo, qërë, qëfar e kum gjithë, qërë e por zotë, qërë. Qëto të dyat? Qa e, qa kanë këtu? A jenë blug jama qa? Jo, jo, po... Ina me qërë... Flota? Jo, jo, kështu... Kaltër të ma shumë, abde? Po dhe blug jama po thëmëne. Kure qëri ljoj një këshyri. Po dhune kom pak. 50 kushton qëtash. Hinë qëra, hinë qëra. E ku i ke gjetë këto? Do në inspektor, vlo. Gjepi qëri ljuaj, mësët. Se ke qëtë? Do ma fa. Do e qëri jam, vlo. Heshte në bënaj random, vlo. Vala, flatër unë nuk përdi. 32 ta minë, vlo. A e vënën? 32. Vala, së së të di, vore të vënën. Ika një kërë të vëllë, ha? Vala, vënën, ta. Let game, anë ik ne, to me Për të këqyri tjetërën? Shka fulli, këshim blini një... Një aj bimala, me? Aj, aj... NPL e kesh. NPL, pa ata obju. Përret. E këto e këm gjithë market, a e din t'i këtë sen? Dyjat avesh një onën? Dyjat. A mua, dhe cëla ka ka ma e mirë? Cëla e për para? Aja me 2-0. 0-0-4. Me një stiker. Me një stiker, po dhe, po dhe qaj është, aja ma e forta. Qiku je, I love you bro. Shumë, apo? Veç ma të qënë edhe se troll shumë. Qa bo? Konë me ta qullë. Qërë, vlo, një skin trade apo nuk e ki. Se atë mija që tu i drush dhe ala, vlo, qa me të botash? Qa bo, bras, me bojmë edhe një, a? Pes ti e nko po më ngonë. Osh Allah, ona. Po, vlo. Im 4, vlo. Po, mujna me i që dhe mi. Pes ti na qëllën... Shqiptar, sigur. Qa ka lidhe vlade. Rodar dhe një shpirt. Ja më qfar, ja më qfar. Fratrica, jena najfar... Najfar në rrimi si vjeta ju. Lqo bre, lqo bre, lqo që shte hajt. Lqo, lqo. Ja, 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 ma ku ljuhet me randam, ne. Me kotër shluhet, Allah, se na bjen troller, prit. A ne atë e marë naj randam shqiptar, vlade. Vivim be, vivim be thuj, o viv, e thuj, viv, trale be se dota e të lujt, o viv, thuj, o vlade. Qa vlade. Tota do e fut, shko fit e vetëm. A të thire atë gencin, a vëdhe në atë gencin, vrut. Këta në atë e krytojnë ljojen, veti më shkujbe, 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 fit e ljojen o vlo, et. Vivi pëthot edhe dhe të rukë të mëks. I pema, të shko pajt. Të vera tre pëthot. Ah, kripa të mdhej flatroj, vë nërë. Hin, zënër. O zënër. Qa? Hin brenda në veti edhe sokan me lukë ta? Valla pesë më thanë, më më thanë më herët. Për vetja, a jenë të luha la? Pesë janë këta nuk. Ose nërë. Ose nërë mërë. Qa bre që se përma një onë është, hajtë. Qa e të hongër bre?
Com cochucho lhe pica, ouve outra. Opa, opa, vale. Já destruiu. Dreza, baixa, mesa, par. Dreza, costa, chão de langa. Dreza. Dreza. Ah! Costa. Costa, baixa, você dá um bizarro. Dreza, baixa. Kështë e nërë, këmë zonë e dhe të marrë e dojsin. On? Kështë i selëshe. On? Po, po të ti. Së nërë, anë ti si të më vërë. Banë e paske. Jo, jo. O, zëtë. Banë, së më nërë me paske. Jo, jo, anë ti qitë, anë ti qitë. Banë e paske, së një. Së mëj, mo. Toksik. Toksik, këtë. Verbalat. Vivi, tha, po dalë, po majëm. Aaaaaa. Respekt ashtë e Vivi. Që e? Kushe nëllë? Shtu dëllë? Mas një ove ta qënjë ato me dy stikira. Valoj, jes... E bësëm vim... E kam mune, valoj, ka qa blu e kam, jim qërë e temen. Datë më te, aro. Po shumë e kaltur të vlo. Po i bënja një qënë ashtë avasë nërë. Pe e kapë... E jam janë nuk, është edhe fërte keqe. A, më vëqë njënë onë e kam mune. Aja... 4 euro e këm bli. Po dhe për... Unë i këshu në market pa shërët nërë. Mos po qëllë në e kejtë hardë. Market, këpëm den një unë në Twitter i qëtë që shto skandalit. Të u shqit. Jo jo. Të u shqit talla në rupi e qëse. Të u shqit për ka 500 euro në Steam. Pa ti qa ko këtu që? Këtu ko njerë që i kallon market. A vëdin? Të mu shqita... Para 7 vjetë që i kallon... Në e ti për 3 euro. A vëdin? Edhe ati ish... Shite ta vëvran. Edhe në kejsandër qëtu si kanë ditë birë. Një gjema të si kanë ditë, abëdim. Po jo besëm ki morë vesh gjinjone thikën e pe ato atë emeraldin së e këmë bili. Si një e në gjinja thikët. Sa për dhe? Update konfigat. Update i radhe. 700 euro. Qita janë djemë. He, barja. Butterfly emerald. Ma është e jote, unë s'kam bas në qita konfiga e në kare në s'ty hamë vladë. Shite, ato se e s'ajo vesh për si që s'prekin të Zët. Po, a di që e kom edhe një stik edhe një por dojshdra të rigonë. Cëllat? Shikoni më një amë. Hembre, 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 rap t'i shifën. 64, no. Jo, 64. Tipik 6, ku eshin të me... Po, më t'atë e një kështë kuqe bre fanë, mene. A mo që t'Butterfly e kishë më të ranë, lo. Që ke kom bështë e jutja, se nërë, nuk më nëshë më mraj që tu. Që të të nëzoha? Ato dorën zemë dhe jemi ashtë, unë e këmë do rikullë. Da këto tjerë që në ebë da i kujtë, së të të mija. Vesh pa, Rubi, Butterfly, edhe Crimson Kimono, jënë tuat, edhe që qasë e ju tja, se së nëmi i këti mu. Jo, të mija tjenë që ta. Se së nja qëjnë a i kujtë tjetën. Veq që tu jena? Em nojnë, mëj me bo. E ju tja ashtë edhe... Kush? Vice, Minimal Wear, jënë tuat. Ja, Shumë pare ki, një ati i zonë, ati tjetër, kriminel. Ajo t'u lujta, pëshe? Kriminel është taj. E pjellësi. Pjellësi, plep! Asat... Jo, po... I can't anymore, I can't! Ajt, se e një ani i zonin. Flatëro. Qa? Kërgjë, kërgjë. Kërgjë, pashë një fjallë. Ale? Ake, të folë për cedën. U kape kuqja. Dërle. Shkojnë ala një 500 që jashtina. What the fuck, po më pëthojnë stream. Qa pëthojnë? Spo një në ata të full. Qa u po, më rrë drëgjerat. Jo, në team speak. Qa u ka buër? Po thujnë që spo një në stream. Ma mirë. Po një më të flatëra. Yes. Shuj se i kopa 2x 500 euro dure me u pëdoll. Bëna shpijaver, ja shiva, morë. A përshë. 500 euro kuqjaver. To më sraroni ashtë një mjetë. Ma gjujti muar, aj që full për dhe aj kojde. Aj që ja gjun dikujnë, a? Dije që... Aj s'kro. Pretëm s'fe kopi dhe një 500 euro, se zorgë ka. E kopa, jo. A? E kopa dhe një 500 euro! E pëse kupja a fuqa të, a? Rustik saver, 3000 euro i buona. Pa... Jo, a më nëshme po të pëzit? Po, me skina më nësh. E që pëj logarit skinat? Me që? Sa një kojnë këto një euro, kështu? Një kojnë një euro. Ja, së shonë ashtu. Po, ola. Shtë e... Mam... Qysh? Po më duke të kopa dhe një 500. Ja, u dhuj dorë, ashtë ash. Ja, me së mund më kënë një asë. Qysh së mund më kënë?
Çaştı dolgari Titan'da da withdraw şu ne skin? Hala. Deposit. Jo, deposit. Jo, po në withdraw. Ose në deposit, po më nëshme shqyrë të tëndit. Pritë është edhe që dorë të ly. Qës withdraw s'ko? Duhet me posë për s'pas ka zë dupësa. Duhet me të eronë që vesh më shtiko. Ja, e hupë. A? Gjelber, no way. Withdraw, paska, paska, withdraw. Withdraw, paska skina plët, a verë. Një me? Skini. E ta është, në e karambit këshurë. Pandora. Po, të në skinat e botës ka kanë në shok. Po, flok pas kanë skina pa sharët, man. O, pishon rubit ave kanë një stëtë të mbi. Wow, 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 pas ka dhe rubit sene. Ta është ta më kushtoj ka një karambit fate, që ati? Karambit fate, fate 4700 kë kapit mirëve. E, pëshër një kojnë s'ko ka një euro. Nejse, që ati dykon është. Derbi 60. Është, s'ko shonë ka një zërë. A mështë fate i shtrajt qazë. Ja, fejt 99 përshin. Prezve të këshiri sopë me lëgarit të mija. Po, që sa po ta qëtë një? Po, valoj, balj, që 2 dolar, 2 kojina. 100 dolar, 100 kojina. Po, a, 2 dolar. Po, a, në flatër. Sa për qëtë një Dragon Lord që aty ajtë qërë fill të stë? Prez. Withdraw. Dragon Lord 12600 ki. E ku 12000 euro Dragon Lord? Po, e pëse një mërë që shtrajt? A, po, e kuptan tripin ti. Shika që që kanë shtetë lopë se ma? Së, po da. I ka dupar. 3300 Pandora, the fuck. 2300 Meduza. Skuza. Euro. Euro. A koina. Koina, po euro i bjanë, njajt. Qështu e pasna... Shtu ti që sa palit dhe pasa bo, apo jo? Në është ta i ka... Në është... Po është dull? Se ti... Enko, ha? Jo, dërlën. Në është fizja. Shkojna plenka pak, plenka me 6 me të roa Harm Helujna dorë me 15 euro. O mame. Një minutosh këto. Tramvajt. Tramvajt që s'ka lojë hëtë. Po, po, jes ka fjallë. Konfjot. Jese e njëse e kryt armën po mështër. Me ata dokumentat kore të tjilë ta shëmë ave. Shini? Ama mirë shumë. Po, ama. Po, dolle. Dolle. Zdi që kare u drogirat më rejtë për tja, shite. Kapa pa sharat jau kapa. Anan sound on out. Anan sound on out. Dërle. Puzzle Tower. Fosënër. E lam 13 minut. Nësë të qëndjuven. E so? 13 minuta kur bëhet. 12 minuta e gjonë automatikisht, me të nime. Unë e thasht të ramojt, avden me kastile. I love my home. Sa fletër është apelojna, e thasht të ramojt. A di që fletër në 12 e gjenë gjithë, apo se ke dit? 12 min? Po. Hare të rëqyren. Krigu një maga gadu se kom dit. Apo për qashtu është. Ani që se gjenë 12, po e që më të në shit workshop. Kapi kuqi, jo, pa shakje.
sun po kopna dhe shtë familjen sem të i për cilë heq ato. Qëta është normal, kushte normale. Me 250 që në kuq duhet me dalë, duhet me dalë. Hajde bjerë. Pikë që ditë se giveaway. Mësë harranin mas nesër. Nesër kena me jep 1000 dolar, 200 dolar për 5 njerëz. Shkani në Instagram, bënë follow CoinPrime. Tagni 3 dosta edhe respektet jenë. Kryet amaneti. Mas nesër, nesër live i bojna pik fitust. Ja, o mjë ka të e një këtë kuqë në burë. Ah, mirë o ta. Balancë janë poshtë një zëtë edhe vërtë i go fjatër Pse më vlatë që janë më vlatë pëse Kuku ma bishaba Pëse mërë A që që farë ma pa në ala që në karimit Nuk e një o ala në besë vërë Pa në besë haj që i arab Ban inferno aver O aver Këtë nga nota më fërrave O, Gatman? Po? Qa të poshë dëshë të prejkë monitor gamma dëshë që pëshë? Gamma qa? Po të lehë? Qa kjo e sen? Ha? Monitor, monitor On? Po O, pëllat Streame po? Po Shlum kuqe Monitor gamma dëshë një dy prekshë e imperno Aaaaaa Mat underline monitor Tas drit ma shumë që osë Bright list Aaaaaa Po, pëllit, aje bëjke. Kush? Low bap do. Ta zdrit ekranin, so ma pak, ta zdrit ma shumë. E cënë është aja? Një pik gjosht ma s'pakti. Monitor gamma, po, pik gjosht. Shumë më rrët që të bërë, barë të flash. Rrëfu barë dhe gëma, dhe. Ta zgjot jë gjasin e rrëflishën. Vëllam su sujt adhe Can you greet what fun of from me? Thanks for the donation brother O Suzy O Suzy Suzy Brilën Ho që undresh Bë nja move gëndë që të të lobby Kusha Larsi për të bënd të folja Shkëndë aha Qëtë që abone Sajna Thjesë se njerë Që mojtë më inferno E së të ku di brate Suzy ku i mojnë Gëndës ku jo i ljushk Brud Kunder e mojtë në qash inferno shtab i ke për masajn Aaa, e pse pëthet me të bëtë falja? Ta njëtë një kom shokejt, e zdisha është rusa, zdisha He's saying he loves you, brother, as well Yeah, yeah, I love No, in our language I love you, madrëdhëm, bro Allah, qëre e nkët, mjot, Allah, së me imelu me kët njeri A toksik, a së të full në ljoj, a hanë në ljoj A hanë, por kërë, a thët Sa ta terror këm jau shkej E s'bënd E jashirin bënd me klu ka S'moj me kët njeri ma Se nera Qësa? Thank you.
Hem, hem, hem. Kuş kamer edin. Sinayi kremiş. Gel sana diyeyim. Gel sana. Koç ayın. Koko ha, kül yapa. Kül bulga oraya, ha? Kapa buga. Oli Stefan mı mati? Ne tan yaman mati? Stefan. Ayak yaran. Ama yine meta tokev. Kuşlar. Ya ben de. Se smakje po like një tweet se në shumë jom prej. Tweet? Një tweet ahon kësë këtë. O, ta hon kësha gojë, në dhe debë. Kuj e marë, në shumë qëra ta me bo like. Like, a mo ta ka të rogë dhe shumë e fort. Like, e hon kejt marë, o, debë, veç, po që pia, s'kallë, s'pa ta hon për dosta. Nëse s'u për për ta shumë se p'kan flejt kejt. Nësë po vjen në mashinë, o, në nëjë kërë shumë ljohë. Në Opa, u sa njoni. Hira, hira, tu preci. Hade bashk. Që co, flatrit. Aro, kërlo. Pa syze, syze, së qa mi bërë. Syze, trej, prejti, avlo, veç mi mbyt kejt. Ajë, që të rërën. Ti sa djena, players. GG, avlo, thët ja karin që lëj. Ha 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 Pa lebe brud nga nga nonën ja shifësha se sen zvurë. Plata klirë. E kam konin. Re win. Pre për vjedhën në qëtë flakë. Ika, ika le. Ike, oke. Si ti mund më afru. A gëndës mund nga me liftu bashkë të tamë? Hade, një dësre. Noj. Ka hisi ti, djemë të. Stopi kjo në. Në dhe të ka një djemë. Një mamë me vrë qëshia lehen të. Se ka kop! Mo, se ka kop! O, që s'po ma fërru, ta është ti dalë pak e gji. O, ti njeri pa të ruë burë të ti. Enti, enti. Ike, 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 pravë të koftë. Që është t'jelu i variantin. Ere, vresës, frirën dhe pate, vresës. Ti e për i keqe me glëk. A po pëdim bre? Që sa kapë. Se nërtë. Gjumani t'i qka? Pse, po t'o kalash? Kalila bëni, odoj. Flatra, Gjumani kalash t'a jepin i digl. Po bëni nejë. Jese, pas nga i, jo verë nga një kushën avirë. Ekstra nga. Sko fajke, hajtë se. Co, ja, co, ja, djemë, se bëna një execute klit. Enko, enko, bëja. Përëzmë, si në shpetë. Një vetë. Ika. Ti shtu i nga kontakt bashkëtra? Edhe i gjujnë molli... Dhe pari. Qëto në boks? Hatë. Kismak. Edhe një. Njën të majtë ofër? Po të majtë.